Tani do të them një gjë. Në të gjithë karrierën time politike dhe në ditët më të vështira, kurrë, kurrë, nuk kam bërë dhe nuk bëj kompromis me krimin. Kurrë nuk kam bërë dhe nuk bëj kompromis me krimin. Dhe në qoftë se ndjek këtë betejë, pavarësisht nga çmimi që ka patur, kam bindjen më thellë se ka qenë dhe është veprimi më i drejtë. Vija e kuqe e Sali Berishës është ndarëse bashkëpunimi me krimin. Që një anëtar i kooptuar i kryesisë dhe anëtar i Këshillit Kombëtar të organizojë me Suel Çelën, kriminelin më të rrezikshëm të Elbasanit, kreun e njërit prej karteleve më të fuqishme në Europë, takim, kjo është absolutisht e papranueshme dhe kurrë nuk mund të kalojë. Në këtë kontekst, ai që ndërmerr një veprim të tillë, ai tejkalon vijën e kuqe dhe ai është përgjegjës për veten e tij. Nuk mund të pranoj kurrë, kurrë edhe një herë, asnjë formë bashkëpunimi me asnjë nga kartelet e drogës, as me organizatat kriminale. Për sa i përket